Përshëndetje, përshëndetje të gjithëve. Unë jam Melinda Bushajarstam, e diplomuar në programin Bachelor në Gjuhë dhe Letërsi Angleze dhe sot diplomojnë në programin Master për mësuesi në Gjuhën Angleze. Ndihem shumë nderuar, por në të njëjtën kohë dhe shumë emocionuar që jam sot këtu për para jush. Unë vëllë plot 5 vite në familjen e madhe Bender. Dhe përbarë meje, shikoj aq shumë njerëz që kanë qenë me mua në këtë rrugtim të gjatë, por të shkurtër kur i vjen fundi. Do doja të falenderoja çdo person dhe veçanti, por nuk dua të marrë shumë nga koha juaj. Dua të shpreh se jam shumë e lumtur për çdo person që kam njohur këto 5 vite. Secili nga ju ka kontribuar shumë në personin që unë jam sot. Falënderimet më të përzemta shkojnë për të gjithë Universitetin Bader, duke mos harruar asnjë person që ka qenë pjesë e tij. Falënderoj zotërinë që qëndrojnë tek hyrja dhe na përshëndesin ditë për ditë me buzëqeshje. Falënderoj të gjitha zonjat që ne përkate na kanë buzëqeshur dhe gjithmonë janë kujdesur për ne. Falenderoj të gjithë stafin administratës, zyrave, bibliotekës, stafin teknik, të gjithë, pa haruar asnjë. Gjithashtu, dua të falenderoj rektorin e universitetit dhe pedagogët e të gjithë departamenteve, që kanë gjenë gjithmonë të gatshëm për të ndihmuar, këshilluar dhe udhëzuar drejt dijes. Faleminderit. Veçanërisht, dua të falenderoj pedagogët e departamentit të anglishtes, që kanë qenë shembulli më i mirë për ne. Ju jeni vlera më e madhe që ka Universiteti Bader. Një falenderim shumë i ngrohtë shkon edhe për të gjithë prindrit që janë mbështetja më e madhe e çdo studenti. E në veçanti, dua të falenderoj familjen time të madhe, prindrit e mi. Dhe sot, i them babit tim që shpresoj që gjithmonë të të bëj krenare. Gjithashtu, falenderoj partnerin tim që ka qenë motivimi dhe mbështetja ime më e madhe. Pa ty, unë nuk do isha sot këtu. Pashtu, nuk do le pa falenderuar dhe uruar të gjithë studente që diplomohen sot. Por në veçanti, shokët dhe shoqet e mi që kemi pasur këtë rrugtim kaq të gjatë bashkë. Kemi ndarë të njëjtat halle, që ndoshta të tjerët nuk i kuptonin do njëherë. Urime, ne ja dolëm. Ne nuk do shqetësohemi më për detyra që duhet dorëzuar për para orës 11:59 apo për të gjitha research paper që duhet të përfundonim. Dhe nuk do i shmangemi më pyetjes how is research going? Ne kemi një shprehje që e përdorim shpesh mes njëri tjetrit, e thënë nga një profesor i yni, dhe shpresoj që të gjithë ne ta marrim me vete si këshill. Do some good in the world. Unë besoj që të gjithë ju, kudo që në të ardhme të jeni, do t'i shtoni shumë më shumë vlera vendit ku do ndodheni. Faleminderit për zemërsisht të gjithëve dhe faleminderit Zotit që isha pjesë e Bader.